ajo çfarë ka ngritur një pikpyetje të madhe brenda shtëpisë së Big Brother 3 është. Apo luan Rike me ndjenjat e Meritonit dhe Romeos, apo thjesht nuk është e qartë me ndjenjat e saj. Kjo pasi herë e shohim shumë të afruar me njërin banor e herë me tjetrin. Së fundi, Rike është parë në krahët e Meritonit, të cilët po bisedojnë bashkë dhe duken tepër të lumtur në praninë e njëri tjetrit. Do të vras Meriton. Do të rraf. Riut. I drejtohet Rikja Meritonit. Po për çfarë ma ngacmon Romeon kështu? I kthehet Meritoni. Qa i bëra unë mo? Ku iku njëherë? I thot ajo, sa kaq Meritoni e pyet nëse Romeo është në dijeni për mëkatet e saj. Mbetet për tu parë për çfarë mëkatesh flitet konkretisht.